So first of all, something what we call the regular, usual visit, but a specific one. Ajo është një vizit, por është një vizit specifike, sepse kur një shef i CIA-s viziton një vend si vendet e rajonit të Ballkanit, do të thotë që ai ka një mesazh të posaçëm. Në këtë rast, Zoti Burns deklaroi se po vinte në bazë të udhëzimeve të presidentit Biden për të bërë një kontroll. Së pari, për kontaktin mes agjencisë informative amerikane, CIA-s, dhe agjencive lokale në Ballkan. Bashkëpunimi mes CIA-s dhe BIA-s në Serbi ishte ndërprerë për shkak të caktimit të Aleksandër Vulin. Tani rikthimi i bashkëpunimit është një çështje politike. Është pak e pazakont të kemi një drejtor të CIA-s i cili është një njeri i pushtetshëm që të vinë në Ballkan pasi ka edhe zyrtar të tjerë të lartë që të niveleve të tjera. Por nëse ai flet me krerët e shteteve dhe qeverive, kjo nuk është e jashtëligjshme, po nuk është praktike, dhe në këto momente është e qartë se ai vjen si pas udhëzimeve të presidentit Biden dhe ka përcjell mesazhe politike. Fokusi i vizitës së tij ka qenë angazhimi për krizat, ndoshta sepse në Kosovë dhe Bosnjë situata është më delikate se sa në Serbi. Për Bosnjën, krizat e lidhura me sigurinë janë shumë të thella për shkak të prirjeve për shkëputje të Milorad Dodik, që a rritur në dy vitet e fundit me kërcënimet se do të shkëpus Republika Sërbska, dhe në të njëjtën kohë, nëse shohim në anën tjetër, takimi, pavarësisht se është diçka e rregullt, shefi i CIA-s takohet normalisht me krerët e institucioneve. Por nuk duhet të harojmë se në listën e personave të sankcionuar nga administrata amerikane është një çështje e rëndësishme. Në dy ditët e fundit, njerëzit në Serbi vazhdojnë të diskutohet vizita e shefit të CIA-s, sidomos edhe nëse në fokus të kësaj vizite kanë qenë edhe terrorizmi islamik. Në thelbë, kjo vizit është e lidur edhe me Moskën. Si do qoftë, CIA është e pranishme në Kosovë, edhe në Serbi, jam i bindur për këtë, për shkak të terrorizmit islamik, por influenca ruse e agjencive informative ruse në Serbi është më e fortë. Dhe pikërisht kjo prani duhet të ketë qenë tema kryesore e bisedimeve të shefit të CIA-s në Serbi.
po ashtu edhe në Republikën Serbska të Bosnjës. Është një vizitë e mirë përgatitur, e mirë organizuar.